Bravo, bravo, hallo da jeni. Më pëlqen shumë kjo pjesa. Ma e kogën ande ma tante, kur temi një dy tre sile këte nga mua. A ne emi non ma tante. Ta mbaj kogën te ta sile nga ty, po, e qa bëj të thyje kogën te kogën. Jo, po televizion ti men. Një, dy, tre. Kajt një non, kajt se, o. Nuk na mas për ndërja troza, kajt bukur. Bravo, kejt një shumë të bërë, po. Më duke bishti mrapa mua? Ka një muaj që veshin qizme se edin që do përmbytë të Tirana. Oke, bravo. 16 nëntor. Po. Ishte. Ishte. Një vit më parë. E, që bote. E, mërë, ke bregu lumit. Erdi lumi. Në 16 nëntor. Të vitit kaluar. Po. Fikse, pas ka rujtë edhe për vitin tjetër. Oke. Jo, këtë vit jo. Akoma jo. U përmbytë të familje. U bo Venecia, bregu lumit. 400 ca familje. Sulma, relushia, etj. Problemi është që këtu fillojnë dalin dhe nëndecët, kjo është problemi. Nere, mate. Ai është problem, ai është problem selekcionimi. Se nga që s'ka për tikur, rrinat. Të kujtoj pak pani edhe një viti më parë, për mbytjen e familjeve. Edhe, mos folë për meze, kur... Ndigje... Cuna që ja dollët, urime që ja dollët. Lumi i Tiranës i vit më parë përmbyti 415 familjet për qeni sakte, kupton, atë treqica janë, nese. Ama ato familje e kaluan këtë dështërim të madhe dhe këtë drama. Sigurisht, sepse ju ndodhë pranë shteti. Po, sigurisht. Vajti shteti. Vajti shteti. Për proces verbale, bashkia. Për seri me 7 emergjente. Po. Majtën proces verbale të sakta, që atër dëmtuar ty, prefse e thojnëve, manikyri, buskuqi, televizori, shpia, proces verbale. Po falë, halin kam të këto familje dhe bregut lumit, kanë ca mobilje baroka të osika. Roko baroka, të gjithë, ja, proces verbale. Ska që bërbimi jo. Gërdën glekët, e? Sot në basi viti gjena vajti atje. Por ti pyetur. Si e rëti? Po si e rëti, po të thërë? Po si e rë? Qar? Jo, jo. Si e rë? Në njëri nga fshatare, si e rë? Si e rë? Dolën banorët dhe folën minon. Folën e? E, me pra. Po pëse qanë kështë? Folën banorët, që nuk thanë? Tëke, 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 tëke. Ishe një gjë e pa besushme, a kupton? Gjithë njerëzit fillon të hypnë për tarazë se mrena, katët e para njërë, ka hyrë ujti 1 metër gjysmë në gjithë familje. E gjithë pasuria e 20 viteve iku për 1 orë e ca minuta. Si pas shvlerësimi, sa ishte dëmi materiali shkaktuar për familjen tënde? Po, mbi 5 milion lek. Në familjen time kanë shkuar 20 milion lek. Po. Dhe këto 20 milion zbët fjallë t'i marrësh në njërë? Po, aju nuk për t'jep, aju nuk nësallin një bidon në ujnëve, ujë. Dami për katin e parë ka qenë i palëgurishëm. Qarë ka qenë kati i parë, edhe di makinat, kom të letë, ka shku. Sa familje janë preku nga kjo fatkeqësi natyrore? Janë preku rrëth 410 familje, që jemi tek mini bashkia nëmër 11 e Laprakës. Në komisionin e vlerësimit ishin përfaqësues nga qeveria dhe nga bashkia, pra u shkri një komision për këtë vlerësim. Erdhen si nga bashkia edhe nga pushteti lokal, u premtuo se do të shpërblehemi. Por efektivisht asë një
gjë nuk është, nuk është dhënë. Ku është shteti që s'u ngrit një herë t'na pyeste si e keni hall? Përse i bën ato përzebale dhe blerësimet e dëmeve? Ku janë? Vem në bashki, Aki Mustafa thot e ka qeveria. Në qeveris në i hap bërët njëri. Na kam premtu, do t'ju ndimbojmë, do t'ju japim shpërblimin e malit që keni prish. Po as i gjë deri më sot, as i gjë. Na kanë dhënë vetëm 18.000 lekë ushqime. Shof që myku akoma është prezente dhe pse... Prezencë dhe i kam hedhur të gjitha. Kam pas një dollap këtu e mora e hova. Dhe i kam leckat të gjitha në tokë. Asnjë gjë në dritë. Ku si do jetojmë? Ja vetëm kajt na vjen dorë shteti. Diçka na vlesonte, mos 100%, po 50-70% na vlesonte si njerëz, që ishim të gjallë të njerëz. Po të mos japi asnjë gjë? Sot e një vit ka ardhur njëri për t'ju parë se si vazhdon situata? Asnjë. Ç'a kemi pas mrena në një thesë në millit ne kam rruti. As si gjën s'ka gjel. Në politikan ka lëviz këto ditë? Jo, asnjë. Kur vin, kur den votat, s'vin tjetër herë më. Bravo shteti, ja ky shteti. O ta hongshap, o shtet. 18.000 lekë kanë marr plot. Në një supermarket në Tiranë 18.000 lekë është një kuti konserve të peshku ton. Anda, ja i shkot, ja i shkot. Të ngrën peshk ton në pinë gjale nga ato që... Nese, një sekund, që kjo është këndë vështrim, ka bërë këndë vështrimi, zotri. Një që gjanë boronica blenë me 18.000 lekë. Të dhash 18.000 lekë që ndorë. Se do të hash tonë, se do të hash këtë... Eshtë të shja jote. Ose mund të hash një sneakers. Aha, qa të dush? Ta dhash të 10.000 lekëshin? Pa. Prit për tjerë se do t'japë. Leku të prish, edhe shpenzoja vashkatash. E leku modë në dorë. Si mund të lekëshin ato? 18.000 lekë japim prinderit gjimnazistëve, jo gjimnazistëve, klasave të para për shku në shkollë. Pa. Edhe të prish leku. 18.000 lekë. Se ka 8.000 lek ishin Apolona Floriri, apo fjesht 8.000 lek vjetra? 8.000 lek vjetra, nërko që ka një moment tjetër që është drejtoria e emergjencave, cila... Edhe kjo 8.000 lek? Ja, kjo qikë për shumë. Sa? Varë nga përqinë verbalin që kam familjarë. Qa jesh prishë? Kush ka dëm 1 milion lek, kush 2, kush 3, kush 4, varë nga dëmë që ka duar. Të brigu lumit dëm 3 milion lek, ha? A pëse imi në, që ka? Po jemi një divan, ta ka lagur. Po sigurisht. Një televizor ta ka digur. Lamborghini Gallardo e le hapër obi. Oke, bukur. Ndiljeni pak sot kryetarin e komunës, po mos gaboj, zotin Aki Mustafa që thot, na keni knëq, na keni në ru. Ndiljeni pak me vëmëndje. Lidhur me mosmarrjen e dëm shpërblimit si pasoj e daljes nga shtrati i lumit të Tiranës, ku u përmbytën më shumë se 400 familje pran bregut lumit, ne kemi ardhur pran mini bashkisë numër 11. Kjo përmbytje ka ndodhur me 16-18 vitit kaluar, pra do më thonë viti tamam. Që në momentin e parë, bashkia Tiranës ka tregu një përkushtim të jashtëzakonshme në lidhje me përmirësimin e kushteve, kontributin maksimal që ka mundësi bashkia dhe njëkohësisht e kupton me sistemimin e territorit dhe të ambientit nga këto përmbytje. Kryesoria është që pas një viti, qeveria nuk ka shlyer dëmet e 475 familjeve. Ajo që është më e keqe, mund të kemi shkëmby mbi 10-15 letra me prefekturën, me qarkun, me ministrin, dhe dirë në këtë minut asë nuk batë fjalë për dhënë nimsë. Të gjitha këto, zvaritja në ba me qëllim që të shuhet kjo problem, qytetarët mos marrin ndim asë sot dhe asë njëherë. Lidhur me problematikën e banorve të këbregu i lumit, ne ju drejtuam edhe me e-mail drejtorisë e emergjencave civile në Ministrinë e Brendshme, në fakt ashtu si që na u kërkuan nga zyrtarë të këti institucioni. Ka kaluar më shumë se një javë dhe ne ende nuk kemi një përgjigje konkrete. Në fakt ne presim, po janë banorët të cilët nuk presin. Pas këm fol gabim, dhe të rigjem. Ke fol gabum, jo gabim. Gabum. Nuk t'je ka kryetar komune. Qa është? Njësit bashkjake. Më falj, i kërkojmë falje. Aki Mustafa, ja. Ta hoqë bashkin, pa dashje. Qiko, oke. Pra, kjo i sëri, po, kësa ta hërojën, arro, si që ka në gjithë. Qudia me madhe tre ditë gjatë të plaka. E di pëse, vim përmbytjet e tjera, jo përmbyt prap. Ka përmbytja, përmbytje. Një vit, domenja të 18.000 lekëshin që do t'ju nëroj. E ka të mora të plaka. Të përmbytjet e tjera minon. A, po, qdo përmbytje 18.000 lekë jenë garantume. Ato familjar po luzin shala po përmbyt, morim ato 18.000 lekë. A, shu bravo. Na mizi me 18.000 lekë, më ngeli gjyshja në pub. O, bo. Jo, më po tjetë shu për 18.000 lekë. Po, 18.000 lek jenë vitë për përmbytje? Shlyn kredin, blej pa i tre, bora. Jo me le, bora. Ngele ti 3.000 lek ta kesh për... I 3.000 lek ta kesh për pleqyri. Ja,
Mbyllja çunit. Mbyllja çunit për shkollë. Mbyllja çunit për shkollë. Ja varet një oksor. Ne qeshim sepse kuptohet tash edhe lot ndërsisht. Qeshim se sjajm dot me pikë Lali, po. Po kjo është histori e dhimbshme, 475 familjeve, cilat presin para nga shteti. E kanë syrin nga koha. Inshallah po përmbytemi përsëri. Tani me këtë buxhetin e ri, i çfarë nisht ke fund në një lek për këta përmbytyrë apo kuma? Me një po kuma. Në kalon 6 muaj. Çfarë lekësh thua ti? Po të dëmtojmë buxhetin e shtetit prapë ne, dashi. 475 familje 18000 lekë. Ato paguajnë nga 18000 lekë na shtojnë taksa. Ç'është kjo më pesh? E ditja të këngën e Xum Triala, Lia Gala, e Xumi, ka Arzumi. Ja Arzumi. Xumi duke kënduar këngën. Xumi duke kënduar këngën. Sa fort e duket djalë. Kthehemi edhe pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.